kërkofalje jo që i akuzon median, që thua se media qenë ka ajo që po e pengon, që po i bën luft i bride qeveris. Kjo është dezinformat. Fatmirësisht që ne kemi media të pavarura, të cilat nxjerrin këto gjëra, sepse imagjinojeni si kur mos t'i kishim ne këto informata. Imaginojeni. Prandaj, nëse dikush është opozit e mirëfillt, në këtë shoqëri është media. Është media. Lutem, dhe jo pse jam në këtë televizion, po në përgjithësi të gjitha skandalet i kanë nxjerrur gazetarët. Dhe duhet të falenderohen e jo të akuzohen se po e sulmojnë partinë në pushtet. Detyra e medias është që çdo qeveri ta kontrolloj, t'i ri afër dhe të shoh nëse po bën gabime. Pavarësisht cila qeveri është, a është vetëvendosja, a është ndonjë parti tjetër. Kjo është detyra e medias, prandaj distancohem nga ajo që ju thoni se media po i bëj ka luftë hibride qeverisë. Shiko, gavim. Nuk e di e atini, po media, funksioni medieve është si po shteti 4, do me thonë se pas konceptit sociologjik, e janë pushtetet e ndara. Do me thonë, media duhet të jetë e pamvarë e ndarë, që ta kritikoj qeverinë, ta kritikoj opozitën, sepse është pushteti 4, ta kritikoj policinë, të bëj hulumtim me qoftë edhe për korupcion. Po ku është opozitën edhe qeverinë? Që të opozitë ma shumë se mediat, kush ja ka publiku skandalin prënë të qësaj opozitë? Nuk e di pse po merremi me mediat në këtë diskutim. Le të ndalimi tek përmbajtja e aty se unë e thash, është e qartë në mesazh totalitore. Jo, sepse media tash shqipes. Unë kërkoj nga zotri Jakupi që publikisht të thotë se i kërkon falje qytetarëve të Kosovës që e akuzon median. Jo, kërkon falje që e akuzon median që thua se media qenë ka ajo që po e pengon, që po i bën luft i bride qeverisë. Kjo është dezinformat dhe kjo ndikon në jo stabilitet tek vendi jonë. Mos shpërndoj dezinformata. Disa gazetarë janë të akuzu, disa gazetarë kanë kriju pra klim negative rrëth qeverisë. Për shemë tipik që për t'i përmeni disa gazetar që i njihni ju, s'po thëm gjithë mediat, Berat Buzhola, Ildir Irena, Hatoni, Baluni, ose... Zotria Kupi, një moment, lutem. Nuk mund të hysh në këtë diskutim dhe krejt kohën tuaj të ndash duke o marrë me mediat. Ne jemi të ndarë si pushtetës si që ju e përmendet po ashtu. Ne kemi politika tona editoriali, redaktuese që i ndjekim ato dhe jemi të pavarur ambit gjitha. As ju dhe as qeveria nuk guxoni që të na ndërhyni në punën që bën media jonë dhe se cila do media tjetër. Kaq, çfarë konfirmimi duhet ketë në rastet ku raportohen këto? Zonja Kusari Lida, për shembull, folim brëm në KTV. Zotë Jakupi, po pratë më doko që na me lonë vetë sin. Zonja Kusari Lida vetë brëm e ka pranuar, do të ta jo nuk e ka mohuar që nuk ka ndodhur biseda. Dhe ju ta një thoni që media po bëj ka diçka kunder, vetë vendosjes dhe po i bënd të lutem, ne këtu nuk kemi njerëzën alfabet në Kosovë. Për shembull, unë thash se media, edhe televizionin ta zonë, për shembull, media në atë aspektin video. Nga një video, sot mund të përgjinjështrohet, mund të falsifikohet edhe video. Personat që janë pasur në video, në të meton, edhe ky mesazh që u zbulu, duhet dihet kur u zbulu, pse u zbulu, kush ka pas qëllim që të zbulu, pavarësisht asaj. Edhe paramendoj që mund të jetë edhe gënjeshtë, mund të jetë montuar, edhe çdo video mund të jetë montuar se e di se e bëj me After Effect, me programin After Effect. Po pas apo nuk pyet si këtë besë? Po. Unë po them që si media duhet kemi kujdes, për shembull, kur ta merrsh lajmin me këshir, a është i vërtet, kush e ka bë, a erdhi servis. Po si gazetar patriot që je në Kosovë, që je don shtetin e Kosovë, ti duhesh me hulumtu, pe kajt herë çpi lajm. Pse unë me e bë? Se nuk e pos kërkes tjil për prënd të nëzëtni? A ka dit në i kush e ka publiku, ka ka orë përgjimi prëndës? A ke bo në erë pyjti publiket të, prej ka ka orë që i përgjim?
Se se keni bërë. Do më thonë, ai që ka zbulu prontën, që ka bo publikët, tani po kryo dhe pin limon opozitë. Atëherë pas ka bo me kalu, pa e diskutu këtë cështje, ndërko tash nuk po flasim për përgjimit. Nuk e di që shmun është me mbrojt, një gjo, që nuk e mbron as autoria. Do më thonë, as Mimoza Gusori Lila nuk është të bo që e të bo të sënë studio. Je të provu të në konë me ndru temën, je të provu me dojnë me folë për sulmin e bretë, kër e kena një deklarim të kjartë, cëllën nuk e më hënë autoria. Je të më hu, je të bo, futë është luft hibride, një gjatë cëllën nuk e më hënë dhe Jona Mihajli. Do më thonë, njëna të bu për senet kjarta. A ki diçka me thonë për temën, mos provoj me ikë temës, se që kjo është strategjia e re e pushtetit. Është me ikë temës, është me i shpollar mes mediat, që që bënën me RTK-n, e cëllën mas ne provun me u distancu, që po marrin, do me thonë, kjo qeveri, ka luftë speciale ndaj media, ka luftë speciale ndaj çdo kujt që nuk është i nënshtrum deri në fund ndaj saj. Me që nuk ka opozitë mirëfillt, opozitë e cila e kundërshton këtë qeveri deri në fund, do me thonë, tash po e vrojnë lajmtarin, që është e zakonshme për qeverinë autoritare.